Në sektorin e peshkimit në Durrës, megjithse koha është optimale për të marrë maksimumin e rendimentit në gjuetinë e sezonit, shumica e barkave janë në bankin. Peshkatarët ankohen se përveç problemeve të mëparshme të pasgjidhura, kanë dalë edhe probleme të tjera me naftën e rimbursuar nga shteti. Ata kanë pritur uljen e çmimit, por nafta u faturohet me TVSH dhe procedurat burokratike u janë shtuar, duke bërë që të rritet kosto e peshku të freskët. Si pas vetë peshkatarve, ky ka qenë shkaku kryesor i furnizimit vetëm për rreth 10 mjete detare me naftë. Procedurat si pas tyre janë vështirësuar edhe për naftën që merret në portet e huaja. Këto praktika kanë bërë që në treg të konsumohet peshku i importuar në një kohë që brigjet tona janë të pasura me peshk e ky asortiment mungon për klientët turist që e preferojnë atë aq shumë. Sektori peshqimit i është aprovu e drejta për të furnizu me karburant në vend, dhe të në Shqipëri, që është e vërteta është veshu edhe me një taks tjetër cilin peshkimi nuk e ka pasur në erë dhe aktet në ligjore që i kanë qenë funksion të kësaj flote e kanë pas të përjashtu me faktikisht të gjitha praktikat prodhuese në det duke përfshirë këtu dhe sektorin e peshqimi janë të zhveshur nga të, e kanë të vëshën zero. Kësa radhe të peshimit i është veshë taksa të vëshës ke furnizimi naftës dhe sigurisht që kjo rritë kostën e naftës, por rëndonë shumë edhe pjesën e punës cilës kjo naftë shkon për prodhim ose më mirë për gjyëti peshku, dhe më thonë rritë kostën e naftës. Duke pasu parasysh edhe si procedurë është temë masë e rëndume dhe e zgjatur, kur flitë të tuj që ka 2 mujë që është hapë për drejta për të furnizu me naftë dhe deri tani mund të jenë furnizu 10 barka. Që do të thotë gjithë kjo kohë peshku i konsumum në treg, masa më madhe peshku të është peshk importi. Kuse pjesa tjetër që vlen për të theksu shumë edhe vetë cilësia e naftës nuk është ajo që duhet për anije dhe peshkimit, sepse është një naftë që harxhohet shpejt dhe fuqia kalorike kësaj nafte është mjaft e dobët dhe motorat anije e konsumojnë shumë, që do të thotë në rast se një motor anije për një orë gjuetie harxhon 60 litra naftë, me këtë naftë që është aktualisht mund të harxhohet edhe 70 dhe 75 litra në orë. A furnizohet me anije për naftë jashtë? Anijet me naftë e kanë të lejushme, nuk është ndër perfurnizimi me naftë, por është bërë një procedurë aq e rëndë, sepse që është detyruar anija thjesht, jo që e ka të ndaluar, ajo furnizohet me naftë, por procedura e cila ndiqet për ta zhdoganuar këtë karburant që ka marrë te masë e rëndumës. Peshkatarët janë të shqetësuar se shumë prej tyre po shkojnë drejt falimentimit. Situata është mjaft kritike e ata mendojnë se duke pasur parasysh edhe mungesën e kantierit detar për të kryer riparimet e domosdoshme, çmimi i naftës është shkatrues.